Në takimin tonë të pasdites, gjithmonë një vend të rëndësishëm i kemi kushtuar edhe muzikës. E me më shumë përkushtim dhe me më shumë dashuri, dëshirojmë që të realizojmë biseda të cilat na flasin për një muzikë serioze, për një muzikë të kultivuar, për një muzikë që është shumë e rëndësishme për artin tonë. Dhe sot do të flasim për një album i cili takon zhanrit modern jazz dhe është një album që ka pak ditë. Mund gaboj, por kam bindjen të hënën e publikuam për herë të parë këtë album Kosovë dhe na vjen nga Visar Kuqi Trio. Një album që Visari bashkë me miqtë e tij e kanë punuar 2019-ën, apo jo Visar? Po, albumi është fillu, do më thonë, incizimi është bërë 2019-ën, po puna për këtë album ka fillu në fillim 2018-ës. Edhe më herë. Po, normal për me i komponu, me i shkru krejt ato dhe me i kompletu, që mas ne në 2019-ën nëntor është bërë incizimi, audio incizimi, edhe ka qenë një plan që në qershor mu publiku me një koncert promovus, mirë po kërë e fillu më punën në në fund shkurtit për miksimin, editimin dhe krejt ato që kanë të bëjnë me audion. Në ndërpreu kjo situata me pandeminë dhe ishim detyrum me ndalë punën, punojshim në ato orët kër u lejojke me punu. Ajë dy orë shimë. Po, dhe mas ne ajo ushty shumë, se na murë shumë kohë, mas ne një kohë ndërprej komplet. Edhe kështu që, du me thonë, derin vjetor, bile unë nuk kom besu që si vjetë ka me mri me publiku, po fatmirësisht me përkrahjen e komunës të Prishtinës, e cila e ka përkrahë financiarisht finalizimin, po pastaj edhe koncertin promovus, ne arritëm që në vjetor me realizu. Dhe me thonë, me 22 vjetor që i ka ra e martë, jo e hanë. E, po mund të tregova që këtë jave kom pas gogja të ngarkume, kështu që të më falni, për këta rëndësishme është që është bërë në Kino Armata, dhe më pëlqeu një gjëti mase që njerës ka mundur të vita shok kushdo që ka dëshiruar, nëse nuk gaboj, nuk kanë qenë të detyruar që të paguaj një bilet për të parë koncertin. Jo, koncerti ka qenë falas. Pikrish, apo është që kom përgjamir informatën? Numri ka qenë shumë i limitu. Po, për shkak situatës. Për atë arsye edhe në moment fundit, disa njerës bilet që i kom shumë të afert, kër më kanë kontaktu 2 orë para koncertit, u dusha me thonë, s'ka më bileta se i kanë marë, krejt. Po, mas ne i kanë arë disa njerës cilë kanë dosh me pa dhe dikush që ka mungu e kanë zonë venin e tyre, kështu që u bo shumë mirë në fundë fundit. Vetë titulli albumit në alëm e mendu që se mërën 2018 një keni mendu një koncept të tilë, Departures, njerës që kalojnë për kufi, që mbesin në kufi, si kur i keni para pri, kretë kësaj situate, Visar, me këto album. Êshtë kjo ndoj një koincidencë, ose si me thonë? Po, është komplet koincidencë që u lidhë tash edhe me 2020-ën edhe na me qëllim e cekëm edhe pak e lidhëm me këtë situatë që u kryu. Po, thjesht kjo koncept ka orë në 2018-ën, jo për në arsye që na kemi parandje diçka ose ashtu, po është lidhë me rrethonat tonat jetës, po edhe të punës tonë, do me thonë, gjithmonë ka pas fillime të reja si një jetë si në punë dhe gjithmonë ka pas përfundime, dikush ka shku, dikush i ri ka ardhë. E për që ato Departures është lidhë shumë mirë me këtë koncept. Edhe mas nej kër u bodë, do me thonë, 2020-a, e kuptum që ka dhe shumë do me thonje. Mirë po, në 2019-ën, një mujë masi që është incizu albumi... Që e keni incizu, ta cekim në Stamboll. Po, tash po e tregoj edhe këtë, se është një histori shumë e bukur. Na u organizu me ndimën e Enver Mohamedit, kontrabasistit të trios, i cili jeton në Stamboll që, tash më këti nështë ta ka bëjnë, ma shumë se 5 vjetë, aja tje ka studiu edhe punon... Rreth 5 vjetë jalojmë, se po dhe dehona e martë mundi. Ma shumë mësë po ka bëjnë, jo, dikun nështë ta 7 vjetë, 8. Po, si do qoftë, po, mbi 5 vjetë dhe është, përveç studimeve, aji është inkuadru shumë mirë në skenën e gjezit në Turqim për gjithësi, e sidomos në Stamboll, ka një emën që respektohet dhe për ato gëzohem shumë, se është një djallë shumë i talentumë. E Enveri e bonit mundshme që na me pas qasje në skenën e gjezit në Stamboll dhe i patëm atje 2 koncerte në 2 prej gjez klubeve ma të mdhaja atje që janë, në Bova dhe në Badau, ose Badu,
se tash varet qysh si shqiptohen emrat. Edhe ato ditë që ishim atje, ne përgatitëm materialin, zbashku me Enverin edhe me Enesin. Unë me Enesin u ftuam për Prishtinës atje. Edhe mas ne Enveri kishte aranxhu që na me incizu në një studio shumë të mirë atje. Edhe incizimi u bo, ka qenë një prej përvojave më të mira që i kom pas në herë sa i përket incizimit. Se me të vërtet, gjithë qka ka qenë në nivellit shumë të nalt edhe ajo mundet mu vrejt edhe një incizim që kualiteti audios është shumë i nalt. Edhe incizum atje, do me thonë me 10-11 nëntor ka qenë. Okay. Pas ne jemi këthyri, kemi marrë materialin, një muj mas asaj ka ndru jetë një përkrahës, një adhurus, një njeri që ka qenë afer neve dhe që na ka për cilë, na ka njoftë shumë mirë si persona, po dhe muzikën tone ka njoftë do njëherë dhe ma mirë se na. Edhe i ka ndru jetë, ajo është doktor Elmir Tarani, po edhe unë kom vendosë dhe zbashko me bendin, ja kemi kushtu albumin Zoti Elmirit, i cili... Ka është një album dedikim kërë. Po, me të vërtet, a i ka qenë një loj inspirimi për njëve, se bisedat me të dhe ajo thelësia që a i ka pas, edhe njohja që, po me njohurit që ka pas a i për muzikë, kanë qenë tjashtë zakonshme edhe pëse a i ka qenë një mjek, po ka qenë jetë në kohë dhe muzikant dhe gitarist dhe shumë i dhanën mas komplet muzike, se si do mos gjezit e ka njoftë shumë mirë dhe gjezin europian, gjë që lidhët shumë në shtalë me muzikën tonë, se muzika jonë është një farë mesi, mes gjezit amerikanë dhe ati europian, nuk është diçka shumë konkrete, pra kjo albumi ju ka dediku komplet Zoti Elmirit. Dhe me të drejtë. Edhe është lidhë koncepti, sepse departure, dhe me thonë, i bjen një farë mënyre misje në aeroport, mirë po kështu i bjen edhe largim. Po. Edhe ajo është largu edhe ka kalu në një formë tjetër. Në një dimenzion tjetër. Po, dimenzion tjetër edhe kjo lidhë drejtë për drejtë edhe me ato. Shumë e rëndësishme edhe një detaj shumë emocionus një jetë në kohë visarë. Por, ti këthemi pak albumit, genrit, modern jazz, më është dukë si kur një loj përfasimi stileve apo në nëngjanrëve të muzikës jazz në tërsi. Së qarana pak këzë marë shumë rrët kretë kësaj përbërje të muzikës? Po, sot muzika jazz është një muzikë e cila shumë shpesh është fështirë në shta edhe me klasifiku në nëngjanrë, sepse ajo është zhvillu edhe ka evolu edhe ka marë influenca prej lojeve të ndryshme të muzikës. Edhe ka dhe muzicien të asot që bojnë, që kryojnë muzikën e tëne që është jazz, mirë po ata gjenë edhe emra tjerë për me emërtu atë, si për shembul trompetisti njoftën Christian Scott që gjithmonë e marë si shembul a i e qunë muzikën e vetë si stretch music. Në më thonë si diska që është po. Elastike. Elastike, se aty ka shumë zhanret ndryshme, ka shumë influenca. Nisa edhe të muzika jonë. Dhe me thonë, mundet me ndodhë që nëj fanatik i jazzit, nëse e ndigjën albumin të mundet me thonë, që është jazz, po. Edhe mundet, okej, unë e kuptaj, mundet me pas drejt, mirë po jazzit është sot shumë i gjon. Pikërës. Edhe të albumin jonë ka elementet ndryshme, dhe me thonë, ka edhe elementet muzikës balkanike, ka ritmet, thyme, që janë zakonshme edhe për muzikën shqiptare, po edhe prej popojve tjerë balkanit. Realisht, Visar, ju njeni për këto, si temi, ndryshimet, për këto kombinimet interesante që i bëni muzikës. Po e thëmë këto, sepse po e kujtoj klipin që kemi promovu dje në emisionin tonë, të zani band, në një muzik rock, ajo elementi violinës ishte që ka shumë e bukur. Po, ajo u publiku dje dhe ka dojtë shumë mirë dhe për ato i përgëzoj zani bëndë dhe i falenderoj që më kanë angazhu me bu një pun të tiju, se ka qenë edhe ajo një përkushtim. Sigurit. Por e ata e kam bu me dedikim shokëve të në të humbur, edhe e kom punu me shumë qefë, edhe në fund ka dalë shumë mirë, jam shumë i të maqën. Po, kështu që unë jam i përfshim në shumë zhanret muzikës dhe normal që muzika që kryoj, mas ne ka me pas influencat ndryshme. Se gjithmonë njeri jo mundet, nga njerë dhe nuk e vrenë sa është influencum për ndonjë artistit,
Mas një kohë, kërë në dëgjën është, wow, po kjo komplet... Një lojë në nënvedije që asë ne nuk e kuptojnë si në gjonë. Visar, është rëndësishme të përmendim faktin që albumin e kemi edhe në formatin CD, por edhe në Spotify nësë zgaboj mund të dëgjojnë. Po, albumi fillimisht për shkak të situatës, unë kom mendu që do të abojmë vetëm në platforma digitale, mirë po falë ndimës të komunës, edhe në këtë rast du me falenderu Adrian Berisha, i cili pat një entuziasm edhe në ndimoj me bo edhe koncertin, edhe pas taj unë definitivisht vendosa që duhet mu bo edhe CD-ja, edhe i kemi bo 200 kopje, do më thonë është numër shumë i limitum. A na e kësi ilë një asër? Faketësisht, për shkak jo, po kërkoj falje, jo po kërkoj shumë falje, po për shkak të komunikacionit edhe të ngarkum në Prishtin, unë jëmë detyru sot këtu me ardhë në kom, edhe veturën ku i kom krejt, ato i kom lënë darë. Po kërkoj shumë falje, se është dashtë një usilë, edhe për publikun me pa, se... Po shikuesit kanë nësimi pa pamjet e koncertit në Kino Armado, kërë që... Po, mundur me pa, nështë ta dhe atë cover, nuk e dija e keni marrë prej... Diçka kemi marrë nga montajat të zhojmë, po besoj që kemi prej sajtë. Kështu që dizajnë e shumë specifik, e ka punu Nita Salihu Hoxha, cilja është prej studios permanent. Nita e ka marrë komplet konceptin tonë, që lidhet edhe me departures, me nisjet, po edhe me muzikën tonë që një farë forme që shkeshe dhe të folë për këtë muzikë, është shumë minimaliste, dhe më thonë përmbajtja, nuk është shumë engarkume, edhe pse është jazz, ato besoj që mundet me ndëgju gjithkosh, edhe dikosh që s'kam ndëgju jazz. Se i ka melodit e shtrime, gjata, jënë fjeshta, normal, improvizimet, pas ta jënë matë komplikume, po temat jënë kryesisht shumë... Gjendi shka nga se cili film. Po, edhe ka elemente, kështu të nashta me thonë, të muzikës tonë, që mujnën me asocu, ka disa tema, për shemë dhe është një kongë, që e ka emrin arkaik, që unë e kom bo special me ritme balkanike, që është në 54-tat, edhe aty ka tema komplet, do me thonë, të folkut. Po, mujnë me thonë shqiptar, mujnë me thonë turk, mujnë me thonë balkanik, qështë dëni, ajo është një gjithë përfile. Po, besoj janë elementit që sa po t'i dëgjojmë i vërinë dhe dëni. Mune nimi identifiku, kështu që ka shumë elemente dhe besoj që gjithë kërë që e gjenë vetën aty. Uroj që tjetë ashtu, nuk dyshoj që nuk do t'a gjenë vetën në muzikën që keni bërju bashkë me antar tjetë bendit. Visar, kë vitë shkoj si shkoj, rëndësish më është që albumi u promovua. Qëpar mund presim në vitët në vazhde? Po tash... Përveç vaksinës 2021, po presim edhe qërat të tjera. Po drejt mjë të regu për mu, unë jëmë gjithmonë shumë pozitive dhe mundona me nejtë aktive dhe në kohëna kër kërkush nuk shëhë të ardhme. Shumë, na e këtë shmu edhe në kohët pandemisë. Po, edhe jëmë, do me thonë, pozitive edhe pse me të regu drejten. Para 2 ditve e kemi pas, para 3 ditve e patëm promovimin e albumit, para 2 ditve e kemi pas koncertin e fundit me Filharmoninë e Kosovës. Edhe tash nuk dihet qka ka me ndodhë, s'ka kurfar plani. Do të thonë, gjitha projektet për cilat unë kom qenë i angazhum vitin 2021 që kam pas më majt në Gjermani, jënë anullu, edhe këto 2020-es më mësë flasë, ato krejtu anullu. Po edhe tash është një situatë ku mi u tregu drejten, nuk di që kam ju thonë, nuk me ju premtu, po definitivisht kemi me punu, kemi me vazhdu, dhe të shojmë nështa të bojmë kur të hapet pak edhe në Stambol prap një promovim atjet albumit, sepse kemi atje kontakte dhe nga kam prit shumë mirë herën e kalume. Se jo edhe në qytetet tjera të Kosovës, do t'ishtë edhe kjo një ideje. Ajo duhet me ndodhë, se edhe ajo ka qenë plani, do me thonë kur ka pas më majtë në Qershorë, ka pas më bu koncert në Prizren, në Gjakovë, në Pejë, në Gjilanë, në krejtë qytetet. Mirë po nuk bu edhe nuk mundë tash më bu. Po përshpresojmë 2021-ën pak masat nështë alirohen pak edhe qëtësot mas pari situata dhe njerës e kalon kjo... Urojnë tjetë ashtë. Po, se është përhap shumë edhe në vjen keqë. Sigurisht. Shpresoj që sa ma pak të pregemi nga kjo virus, e të kemi mundësi sa ma shumë e dëgju art edhe muzikë mirëfillt, muzikë e cila
e thate dhe ju, mund ta gjejmë se cili prini ish vetën aty dhe ky album na emocion një gjë të tillë. Po të falenderoj shumë për kohën që ke gjetë sot për ne. E di që e ke një tjetër angazhim, me shumë kënaqësi do të vazhdonim bisedën, që të flasim edhe për punë, projekte të tjera, por nuk dua të vënoj më shumë. Thjesht shumë faleminderit juve dhe bendit që në këtë kohë kur po marrim lajme të zymta, lajme të trishtueshme, na keni sjell diçka kaq të bukur. Po, faleminderit edhe veç në fund mos të haroj me falenderu shumë edhe Tomor Kuqin, i cili ka miksu edhe masterizu albumin, që është vllau jam. Faleminderit Tomor. Ka qenë duart këtu. Po. Unë po përshëndetem. Mos të haroj se është shumë rëndësi, ai ka bu. Ai ka bu punën më të madhe. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ftesën. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi.